zonën? Që edhe zonën? Jo po Spanija desh? O, këtë min? Jo, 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 pa du më mniu, shtu? O, jo, pa du më mniu, shtu, se po. Jo, jo, dorsta. Jo, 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 dorsta mi përshëndjetë, ku kështë po bëjka. Jo, jo, shtu, zarnë bason be shumë mirë, shtu. Ja, zarnë bason, shtu, adi. Ja, ja. Ja, ja, për. Po kështu në qurë në në tonë? Ja, ja, se në fëtë në fëtë bëjnë. Mirë, mirë, Rama. Se. Okej.